Kjo është tunë si që njët në kalendarin katolik e shtuna e madhe, për besimtarët është dita e bekimit të bukës dhe produkteve të tjera që konsumohen të dielën e pashkëve. Në lutjet e tyre besimtarët ndalen tek shëndeti i mirë dhe paqja në familje, por palën pas edhe lutjet për paqe në Ukrainë. Është shumë e rëndësishme sepse Jezu Krishti a vdek për ne dhe a ngjall për ne. Dhe na me këtë bekim marrim bekimin e trumit Jezu Krisht edhe atit tonë. Zotit. Imi të gjithë një fej, imi të gjithë shqiptar, është e nevojshme, është e vleshme, sa nuk mund e di e kërkosh. Vesh ai që na ka fal, e na man, e kjo ditë qoftë gjithmonë për këndë është zemra e kush e lutë e një mosë, na këtë ditë e presim me patë burim, me beku bukën, me beku çdo pjesë të ushqimit, çdo do si kemi. Kjo ditë simbolizon për ne bekimin e bukës, ku këtë bukë që bekojmë këtu, ne ndajmë të dielën e pashve në drek për paqe, harmoni në familje. Ku vdo që merë pjesë, hanë këtë bukë, a i merë një gzim në zemër dhe e nëbizetron atë vitë paqe dhe harmonia në atë familje që e bekon bukën. Dita ma madhe ka qenë dje, së do është bekimi, kretë normale, zakoni, tradita, zëmë që i vazhdanë, masë u shuftë kur. Të pashtë bekume, pa luftë, me qëtësi, me bekim për tonë botën. Mesazhe paqeje, prosperiteti dha edhe im zot Otavio Vitali, peshkvi Diocezës së Lezhës. Besimtarët sot janë duke ardhur për bekimin e ushqimit. Është një shenjë e mrekullueshme që na tregon pra për ushqimin që përdoret për Pashkën. Dhe Pashka jonë është pikërisht ringjallja e Jezusit. Dhe më shumë në këtë vit ne kemi nevojë për të festuar Pashka të ringjalljes e Jezusit. Sepse për atë që është duke ndodhur në Ukrainë, në mbar botën, atëherë Zoti na kërkon që të lutemi më të fortë. Që ta besojmë më shumë në ringjalljen e Jezusit dhe që ta besojmë më shumë për paqen në Ukrainë dhe në mbar botën. Pashkë në këtë vite për ne do të jetë një mundësi për të realizuar atë që tha Zoja Mari në Fatima në vitin 1917, kur ka kërkuar kthimi e Rusisë, duke kërkuar pikërisht që Papa bashkë me të gjithë i peshkrimit e botës ta kushtojnë Rusinë, ta kushtojnë Zojës Mari Rusinë. Dhe në këtë vit pikërisht Papa Francesco ka realizuar këtë kërkesë për Zojës Mari. Kështu pra, kjo Pashkë mund të jetë një Pashkë më e fortë nga ana e fesë, që të jemi më të bashkuar si krishterët edhe të lutemi fort për popullin i Rusisë dhe të Ukrainës. Produktet e bekuara sot besimtarët i konsumojnë nesër në ditën e ringjalljes së Jezu Krishtit.